Sigurisht se për këmbë i fjalë, unë e kam respektuar dhe nuk jam deklaruar, do më thonë se kush mund të ketë qenë vrasësit ose për tërë në media që i kam dhënë. Po pse keni bindin se është vrarë nga shëgumi se këtë serbe? Ato dihet tani, do më thonë sepse atë para se ta vrisnin, i vën metën, e vën në për mediat e Beogradit si me flamurin shqiptar, i a vizatuan metën në kokë, do më thonë se kjo është tratari, është etjera, etjera, dhe njëherë stigmatizuan në mënyrë, po më dojë, përmes akuzave, dhe pastaj i dhanë plumbin, po mirë po në kohën kur une, do më thonë, nuk e kam thënë atë, e kam thënë tek ma vonë. Tha se jeni më prezent në mediat serbës sa në mediat kosovare, si ka mundësi? Po, ndoshtë nuk e di, po më dojë përse, ndoshtë ta përshkak që mediat serbe edhe opinion publik serbë është më jetër për të mësuar dhe qëka se qëfar përndodhë. Ndërsa mediat kosovare në më të interesuar për të bërë galat, po më dojë për të bërë në vend të debateve politike, i quen debate politike, po në rrasë, po dëshojnë me bërë të bëjnë show, sepse show është më ndjekur se sa edhe publik është më te për i interesuar të zbavitët se sa të mësoj diqka. Në fakt, kur bën debatët politikë, bën për që publiku të mësoj se që farë pëndodhë dhe jo të zbavitë. Një pyetje konkrete për Ballkanin e Hapur. Zoti Spahiu, sa po më dhuruat librin, nese keni përbavimin, Kosova dhe Shqipëria në të ardhmen më afër apo më largë njëra tjetrës. Ky pra është libri, me zotit Nexhmedim Spahiu, nese keni përbavimin, orën dhe vendin? Në ora 15, në ora 3 pas ditën, në Universitetin Evropian të Tiranës. Unë iftoj shuzërasin me iftu të gjithmisht nga Tiranë me ata që kam humbur kontaktet, që nuk i kam numrat e telefonet, që nuk i kam ftuar që të i të vinë. Pyetje konkrete. Kosova dhe Shqipëria në të ardhmen më afër apo më largë njëra tjetrës? Ballkani Hapur e afron apo e largon Kosovën me Shqipërinë? Jo, kjo çfarë ndodh mes Vuçiçit dhe Ramës, kjo e izolon Kosovën. Dhe më thënë dhe pikrisht është qëllimi i gjithë kësaj, besoj që nuk shkon për të jasoj se sa të izolohet Kosova. Duhet të them një gjë, që idejën e Ballkanit e Hapur, kam thënë që në vitin 2008 në emisionin e Rudina Gjungës, kër kam qenë bashkë me iftuar me Albin Kurtin dhe me të ndjerin Njënës Busliu, por ideja ka qenë më ndryshe. Ideja ka qenë që Kosova, Shqipëria, Malizi dhe Macedonia të bëjnë një mini Schengen, të lidhin ekonominë e tyre, sepse kanë ekonomi parafërsisht të barabarta, ku nuk dominon asë njëra, parafërsisht të Malizi është një vend me 600.000 banori vogël, por ekonominë e ka shumë më zhvilluar dhe kështu që barazohet me këto. Edhe në nivel, jo vëthëm këto, dhe në nivel përfasimi diplomatik, dhe më thonë që to vëndët më shfrizojnë, më shfrizojnë shumë para me që ambasada në gjdo shtetë, po nëse një për këtyre shtetëve ka një ambasadë, në një vend, sekretarët e jenë nga... Këni qenë një desë një mini Schengen me shtetë me ekonominë bërra barta? Po...